الرحمن الرحيم وبه نستعين عند الورا فاميليا التشمورت نصرة موسى عند الورا فاميليا التشمورت بارم موسى عند الورا فاميليا التشمورت كومبت أكيم ساديكو رجف فاميليار بت التشمور بت وطن بت كوم بتون رجف شو بت مي انباليت وشكس رجف كترام بت وشتريس بكوار وشكس ضيوت برانيشون Hoxhallar, përfaqësues të institucioneve, qofshin nivel lokal apo aty qendror, me lejen e dhunit ju përshëndes për përshëndetjen e atyre burrave të cilët tash përshëndeten në xhenet me assalamu alaikum wa rahmatullah. Dhe e lus Allahun e madhnuar në këtë akademi shumë të bekuar që të gjithë shehita tamë t'i përjetojnë knatësit e të madhët zëtë në xhenet edhe neve zëtë mos t'a privoj nesër kur do të dalim para ti që të kënaqim me ta. Unë e dua t'ju kujtoj dhe t'ja prezentoj juve një kujtim prej shumë kujtime, një vlerë prej shumë vlera, një vërtet prej shumë vërtetëve që ka pas shoku im i klasës. Nusreti për shkak se në vitin 1994, ne kemi qenë të dytë, unë Fatmiri dhe Nusreti që kemi pranuar medresën e mesme Alauddin në Prishtinë. Dhe shumë është interesant që të dy ne të cilët ishëm të vetëmit në atë kohë që u pranuam në medresin vërë të nëmë e civilizimit dhe vendijes e lartë kombëtare dhe fetare, që të dy pra ishëm të njëjtën në kohë që me lejnë e Zotit dhe me ndihmën e ti e patëm dere dhe fisnikrin që t'jemi pjestarë të ushtrisë shlirëmtare të Kosovës. Dhe shumë është interesant se atë për cilëm për ahiret dhe në knatësit e Zotit dhe unë e 70% jëmë bo për atë. Që që të dashur të mi, nuk duha të marrë koma shumë për vetë se vetëm një më kujtove, sepse për Nusretin dojmë orë të tëra, dojmë vitet të tëra të flitër, edhe dhoshtë Zotit deri në kiamet emri këtyre burave nuk do të harrohet, sepse këtë tokë është ujit me gjakun e tyre të njohë, vetëm e vetëm që ne mos të nështrumi thundrës e eger, gjakatare, sërboslave, Allahu ja dhoshtë hapën ja rëpe. Që që të dashurit e mi, më kujtohet në ato momente kur unë jam ndonë me Nusretin. Dhe ai është vënë pjesëtari i ushtrisë lirëmtare të Kosovës në zonën e Shalës, kur zonën e Drenicës. Dhe kemi pas disa libra për të shkëmbyer pastaj. Dhe kështu që Zoti ka dashur që unë të plagomi në mars vitit 99. Dhe ai të bije shehit në maj të vitit 99. Pra pikë sot 15 ditë. Dhe shumë është interes 15 vite. Dhe shumë është interesant se ai burr gjithmonë prej shumë virtyteve të larta që ka pas, e ka mbaj fjallën shumë. Dhe ka qenë një transmitus i madh i emanetit. Dhe ka qenë besnik i fjallës e dhe. Edhe a besonit të pranishëm. Pasha Zotin masi që është lirë Kosovë. Edhe masi që kemi këthy në vatra tonë. Edhe pasi që e kemi gëzu liri, mendimin e Zotit pastaj edhe me përkrajen e mizve tonë ndërkontarë. Bëmë ose të bindur më taku me babën e Nusretit, në shtëpin e Osmanit, dhe inshallah dhe ishbo për Ahmet, inshallah Zotin Gjenet e ka quë dhe ka gëzu dhe djallin e ti, dhe ka qka të gëzohet, kur delë para Zotit, prindrit e shehitave tanë, më ka thonë, o Fatme, djallin e këmë ba, o Nusretit e këmë ba andë, edhe më ka thonë Nusretit, o babë, je pja librat Fatmirit, sëpse pjallin ja këmë thonë, edhe me valitët. Të i thash, o baba jonë, se... Në në shqiptarizën, baba i shqiptarizën prindrit e shehidave. Thash, o baba Osman, bëhë mos i bindën, se Allahu dhe për së dektin, emanetin ja ka mundësu me kry, dhe i pranova ato libra me dashurin më të madhe. Fizikisht ta mundën në strejtë edhe në gjithë shokë tamë, për banë mëse të bindën se ata jënë frëmëzus tamë dhe ata jënë shëmbëllëtyra jënë më e mirë për të ndërtu shtetin tonë në liri, në dashamirësi, në respekt dhe në intimitet, duke mos arru kur identitetin tonë kombëtar dhe identitetin tonë fetar. Zoti në kësof e në ndimur dhe kur njëherë skena të më rruse, thmite ta në mos i prejtu që njëra për alimin. Falëndiri shumë e Allah në të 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 të